Për shëndetje për krejt juve, unë jam Kusha edhe sot jena këthy me ne face to face. Tjetër këtë bashkë me mu është Al Kingsi, Agoni, Muhameti edhe Gjoni. Se nëjna bu spon ma... Unë jam MC Kresha. MC Kresha live, quna. Shemsi Next Kreshta. Nëse ju pëlqen këta face to face ha, mos harrani me bo like edhe subscribe. Këtu atë në i koment. A vjen të rejnë më këtu? Kë Al Kingsi po na sfidon me një face to face me trena. Al Kings? Po më duket. Hajde djem kejt me ushtru pak. Hajde, ka dole. Ja se, ja. Më në merda. Qer. Jem të ushtru pak qëto, të qëtega. Sa e kishti? 8 kg, a 4 aso? Ja, nis një dritat o quna, nis një dritat. Ku po gatë kaka, o Al Kings. Nis dritat. Qus me zën dritat, me qka? Me hë. Nuk kanë troller. Me hë, preke hën kontroller. Preke hën kontroller e kjotë. E kin kontroller. Po budon e ndjata sa kanë. Pramas. Po qky në gjithë pas me e, o Al Kings. Shë pak slip 3, me ku shë qky zio. Zio? Po. E pse po mërin në gjithë? A gënë që është një stream. E, goti im. Goti, a gënë që, që është bënë Al Kings. A një publiku që është jeni a një mira. Publiku, qka keni me thonë për Al Kings? Tuna përgoni të rëgoni historit të juja. Dashuris, a këtion. Qërë që ku e hi një fellet një. Këtion, kalim kohën dhe sa të tim kontinentit. Ose se mi pyt, a e fal një trastin? Jo, me që i kotë. Ule kështë më dhoja, po një Taravin. Një Taravin e modi. E ja pinë edhe unë jo farë. E ja kryut për e sot kë. Mash petin që a kalu për një moshtë. Përshof dritë, quna. Ollë. Përshof dritën në fund të tunelit. Oh, e dhe unë e përshë të tashë. Let's go, hajde, bashkëpejt. Tu ja bo ma shpejt, ma shpejt. Ladies and gentlemen! Jemi gati. E, a duke të bërë... Këtë në më të madhë në Kosovë. Dhe sa i mërina që të më fëndë, mi pyt. A të rasojnë ma shumë me shpejt a femnat? Unë e mendoj që femnat. A dhe onë. E, dhe alës e mërejtëm nëse drita e në fund të tunelit. Kja është plësështë e pavërtit. Mone burin. E, buria. E, ku treni me pushime, nga që e djelë, zot duk përnu ka treni. Treni vjen nesër, da. Ajde. Po këto të është mrapa. Opa. Opti, mamita. E që me nagonin me ato. Vazhda. Let's go! A s'ko slip stream në Alkenx, ha? Po djom? Pa, djom, vala e s'paska slip stream. Go, go, go! Pas trenu, pas kam, dheket se me po tren që të ku për neve. Jo, tash ma shpejt po mrina, anej. Se që e bagjeri pa t'fojet. A, mrëtë ma? Po shfar mrë, alo, kena. Unë mrita për veti. Jo, mrita, anej. Jo, dhe Leoni? Shko e mbre, a, këtu kë kam njërë se s'pelej që me kalu. Kërkan hesh. Vala, ndash që pari, bo, ashtu s'kjeli frit. Fuck. Fuck. Tu ne jem bërë. O, Leon, që ma ka gull kepën, a? Edhe ty, a? Falloj, po. Qëri. Wow! Deshte aksion. A, rast kejt. Aksion, full. O, pet un gullë, me? O, ma shpejt, what the fuck? Qa o bërën që ka shpejt? Pse? Gullë li Sony pari, dude. O, përshën slipstream ta. Jes, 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 Qa nodhi më? E qka u bo mërë unë s'mora slip stream shtu? Ua, loj pari kesh! E, po qa me bapi, shë, njerë jetë anë si.
Hajde Agona, oh my god, Agoni, pori. Veture, Agoni. Shumit shpejt. Shumit shpejt. O, ma ma ko? Ej. Por fitoj njere, qore kostom, veç qore pot mire pas ke bërë. Jo, zekon kostom, vërtisht a i glitchi që mi bërë gjithë kërët disoj. Uo, hom që ta rrushu. E hëm tja, veç pi u kalzej që e hëm. Këtoma ma shumë pushoj zoti medali pare, jo mu shtyfa. Asi fundit, asi... No! Jo, si e ti... Shiu, mamet! Tre me checkpointa e ko kja gore, kom të tjetë. Jena në checkpointin e gjosht. Për momentin i në atë port. Shpresoj me fitu, po edhe që se fitu i na e fitu një në bëjtë me djemve. Për një me. Në rëndë si pjesë morë, no way. Në rëndë si pjesë morë, ja. Zjedhë në shikja, a? Ajde, ja, ajde. Qa e bojt qëta shën kjerën e tjetër? Spider-Man. Mut. Ane? A ta thej Valison, po? Jo. Ooooo. Djem, monu që tash. Ooo, këtëse me hun. Monu që tash. Ku janë mërë Alkingsi? Alkings? Alkingsi e ka bloku rrugën. Pse i pesti? E bërzova. Dhe te kill shukit face to face. Ooo, ma. Ku Mohamed që a jetu bo? Treni, erë treni. Alkings? Ajë stop. Erë treni. Muzë të bia. Vjen kë treni me këngë. Erë treni, Alkings. Po nuk është që jema i fort që përje pëzoro, Agon. Hajde një, hajde një, hajde një, hajde një kategorije. Mo, jasht! Mo! A së mërë që pojnë? O, është që ku ju mdojnë, Alkings? Pështu, va, për paku pështu. E ke marën që pojnë, bëna? Respekte. A mor, rrët zë përë. Po e mur asht a checkpointit. Qka te Elison, qka te Elison? Qka te Elison? Oj, kipë ne u blokua? U bloku njoja! U bloku! Ja që kusha nga gjejde, mirë. Hihihi. E, pse kështu mërë kjo i Batmanin. Brat mobila? Sa fërt, a ver. Aaaa, lën. Qa ljo një mëre? Pështu va për pak. Veqërë në shtot Batmanë që farë rrët ashtë i kishtë djemë. E kush po blokëm bre? Elison? Aloj Alkings ba djolla po blokëshë me to për t'kallëzaj. Se kitë kirë tjera ka kanë superior. Jo bre. Kushe që kë? One. Opa! Hehe. Op. Op lala. O qërë. Op ka qitë jashtë krejtë. O rrash mirë, rrash mirë, mirë është. Edhe në përpak këm pështu që ato ma heret. Hajde Alkings, vazhda Alkings, mësë të shprat. Ja, në valaj sluash, edhe unë dojla. Edhe unë dojla. Ti pengoj ju. Ja, Alkings. Dojla edhe unë. Ja, bo, mo, Alkings. Pse dojle ti? I fundit ta. Qëm i fundit i para fundit të. Alkings. Bane. Jam glitch, munëm. Bane mërë, moje efi nëse qa e kitja të me... Prit e dvonoj pak, gjinë dhe tjerë, prit. Të ke shu shumë para. Ja ti. Djep konkurencë. A, dhe besëm zoni njëri. E në moment. Që ku dejka? Qëre ku dejka? Mo, mërë, losëm dje, o, ljoni më kalej. Kejtë foj Alkingsit. Unë, ja! Qa është mi papajshëm? Qa është mi kjerë? Shihëm ljën! E, kusha! Ku ku nja dyrë dhe sa të shkojnë Alen. Sve e që atë bën Alkings i kur t'ja Alen face to face. Kreve që pa kush kom e t'kallzut dhe që kam vesh. Po që u krybas, stanin. Te i që qikne, ka treni. Shumë fër t'i shkojnë Alkings me kon treni, për t'kallzaj. Më kon i kërë që t'vjen. Po, kët... Kaka nashta që këtë tonel na i kënë Mitrovica gënë. Po po se s'ka trejna më këtëni. A, Elison, a burë. Elison, a vlo, ma burë. O, nuk. E, me qka lëqohet boosting këtu në Batman? Me e bjerë. Me shtypa në lodhëm. Mo bre, Elison. Qërë bjerë. O, gjela. Rokëm edhe jërë moment. Prek e e birë të shmën të ukrejt. Ajde o Alkings pës bëjë gore rëmë lo. Përë mërë këshme që ka bën. O moment. I dhejti që këtë të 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 të
Ne se peștio, ne ne. Ce cu te mi dragul. Pa ek braj kings mos vai gone. Pa, pop se snajte më rëvdo se furike. Mo! Shtu va. Vesh te marrë shit. E bërë në pështoni. E mirash, që tash? Nuk kam boost. Nuk kam boost për me mri që të rëmë. A da më ti mu agat. Shoko i mirë, i mirë se ne kesh du një. Në dhe të vështira. Një më jaga në ne. Këtë si të krejt. Le bre. I në mum agonit. Ku je Al Kings? Pitu e pëllu. Që e lisoni? I pare prej të funde, va? Nice, bravo, bravo, respekt, e përbën zbikne. Po veç janë gullja vetit nga vahu shku, nalë, kejt. Shkojna me që pojtën e 11, a? Ta shi 12, kësh është i pare? Leoni, a? Unë. Po se Leoni pati nga fokë që ini që atër e përbën zbikne. Ja, kësë pëtë nguci me që ato se shumë problem me shku dhejnë, fëtë. Ti shpot ma shumë drita që këtë tonel ma fërti shkon. Mo, ku shë akum bo? Qka, ke... Tu akum kalu, ke fluturua. Edhe o në marrë. Mirë, mirë, pështova, pështova, mirë është. U të dhe, këta zemrë, no vëlla. O, u dhe une, mo! Mo, bre, a më hypi na qysh, po. Po, po më ishe me hypi, po, po më ishe me hypi, po lën. Edhe që e kalën e pas kalon rrugën njeri. Po valoj, qëta që posh. Sa ke folë ti kushën e këm po? Ka... Po vesh mufsh me vipti me qëta autobus. Qatë dushki. Po mëre. U ktheva në rrugën e vesh... Dej sa të ktheva në tash... Po vesh unë jëm rëmp. Po vesh unë jëm rëmp mas teje. Mo, posh, rëmp mo. Mo, deshtaj. Mo, deshtaj, pasha rëmp, deshtaj. Ora, shpusht, edhe pak, edhe pak ishë allo një kanë. Ajtje. Mo, apet me kësi. Ja, me këto, me këto t'loj. A, për pak, kesh ka e mëth. A jeni shumë lartë? Njëri qalla. Ja, ja, s'ki qanë bënë, këtë lashku në tenkë. Qështë e Leoni, që kur të vetër anë Leoni? Edhe një checkpoint e kja, po. Wow! Pështë dojmë të vetër anë. Wow, që kur të vetër anë ka. Qeni të bo mërë i atje? O, Mohamed, o, Mohamed, këmë qite pe i mopin për fakt. Dika! Kupa, ko kur që shkën me këto të ashtë? A, pa, e bo mjetë, da. Që kur që shkën e lagoni, që kur të vetër anë lagoni, hajde agon? Mom! E, kush, bre, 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 ha? Anja, prej, të nalu, ngrem nalë për atë gjonë, matë. Hajde. Njëzi drita të palë, së qëf gjonë? Yes. Ngrem nalë. Së po më ishë. Munash? Ja. E, da ndroj këtë quna. Haj, që këndru, shka, e ki rampë më dhe këtë masaj. Uuu, da, e s'kom jam zirë. Vështë e një checkpoint. Checkpointin e fundit finishin për shanë mbra, pa. Rëzën e kushën, rëzën e kushën. Nërëzën e rëzën e kushën, rëzën e kushën, rëzën e kushën. Ne se më rëzën s'pe beka veç. Me ngritë përme. O, ta një agonit e zonë rrugën. Hajtë se unë edhe një 3 minuta së më rri atje, në fund. Që shke mujt me më nëzi jetën. Dhe që kam të në qatë. Kështë shke me autobus? Kur, dhe qështë me bagerë shumë aksion. Po, pa. Kështë shke me? Agonja? Po s'mujta me kalush atëm. Bagheri do janë zim jetën. Bagheri, opa. Bagger. It's a banger. Oh, qa u bo kjo, e. It's a banger. Al King se qa u bo, rrëmë t'jam. Ramp, sigur. Jo, s'pa ramp, pa lam azit se ramp. Me ramp kësha pështu. Al King, prit t'jes, o prit dhe shpak, es t'i onën e majtun e djathën edhe dytja u zë mudhën. Le bre, qësh me s'mujta me kalush atëm. Qërë mre Luni? Bagger dhe Miki kusha? Po më zoni Luni. Al Kings. Ku për shkanë? Ja, hitë, për të përvënej ty. Që të të zeloni, hajde lëmë. Hajde, lisan, të kjo. Që ma me të dhe kemi a bloku rrugën. Ku për shkanë bre, ej, alo. Që, irla, irla. Më si lëja, lisan, më si lëja. Që shu bagirë, që apaj furt është ta. Ma, më se le lunin, më se le lunin e mu ju, ma. A shi le, a shi le. A shi kemë e du që shtu. E kemë e du. Ja, sa fer kja djem, nuk ka fer. Pa i tash jam e pitu na, jam e pitu na, jam e... A të shaja bre?
Ma, mare Leoni, pare fără dit linie. O ce kujtove ti që pede? Po është edhe një checkpoint, Allah. Është finishi, ku me dit ku o finishi, ja, nu ja, ka nalt, sigur. Ja, ja, ne. Qa po thua, Lian? Ku agoni? Nale, a me autobuza pe ta? Po, mu pas ka blokuat, je. Eju, une jam bagjar, po, shrop që me nalë një të dytë. Ta kruj une, bile, ta pitaj une. Ja, ja, Loni ka ditin, Loni të pitaj. Loni, uri me ditin dalën në video. Edhe ja urojmë të gjitha tyme që e kanë. Ja urojmë të gjitha tyme që e kanë. Gjithë du që kënë lirë, gëzuar, lalë, gëzuar. O, momre. Me të shërën që jetë ja. Në dërëme që ty, përvaj lëtë. O, argoni me... O, ka ka blokon. Hapu lën, hapu lën, hapu. O, pa, unë hapu të ashtu e kënë kushëm. Aj. Hapa, këtë të... O, e pas, kanë edhe një checkpoint, ka o djemë. Ale jo, ce poți po de ce poți să tu? Poate o checkpoint e kena. Wow, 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 Moje kushën, moje edhe pak, vi bilet e kalli edhe unë e kushën. Oja, së të që ajem bo. Ata ne jasë. Epse e ke mora ata. Qa o kjo kërë bre? Ku, ku. Mëse lja një kushën, nëma i. Nëra të mënu, jëra e ato për ngushët. Ku, ku parë për kodër. Pengone, pengone edhe pak kushën. Qo është shapi u bëja, shumë i furt këtë që. Kallë, lë. Për shkallë, lë. Lë. Bravo. Hajde, lë, hajde, lë. Mëse lja një kushën. Ma o djemë, ma o djemë. E, fanë dirit. Dërat e vogën për ditë linje. Jo kush, ku përdo me shku ti kush? Ku kush? Po e cërë, e ca pop. Ik, ik për këtuj, ik. Muhammed, nga bre. Po po, e cëmë nëllë, Muhammed, e shmë stani me bagja. Ma o ngulla, për pak. Shtu va, ole, ole, ole. Apo sa duk zhola se s'ko kusht që më dzanë. Vëqin shola di me morë finishin. Jo se del pej mopit. Hajde ku finishi. Pengone t'i finishin. O, dulla! Shkoni, shkoni pengone, shkoni pengone, djel. Pengone, pengone, pengone. Wooo! Bravo, bravo. S'moj shua me mojt, kontrol, nuk muj shua me mojt, kontrol. Oaj, kjerës, lëtëran, mo! E të shpejt, e të shpejt, ja me s'ka shanta me kry Leoni. Pengu, po, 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 mo, Alkings, mo, Alkings. E njështë ta njeke, njeke. Se pengu jam. Okej, nice. Mo, mëre, vla. Qysh ka më në si, vla. Qysh kështë përbjen një shtë? Une, une jam, une jam. Aj, të të leo se bager, qëri bager. O, e, koj aran se t'mar me vejtin finish. O, Leoni! Hajde, hajde. O, yes, yes. No, bicha. Hajde, që ta shme kush. Që na e urdhe në këtë vesi për te, strapo për në vetë. Kua dhe s'po më në nojnë me remë, qëto, ha? Jaj, strapo, shkoj në këtë vesi për ne. Ka qëmë kërë me këtë vesi? Që ku jam me qërë? Mo, bre, mo, bre. Që ta shë e Muhammed, hajde. Muhammed, hajde verë në ti. Ani kushën të ka me kë. O, zët. A ka kry kushën? O, ma ke fri. O, kushën, o, pal! O, kushën, a ke krya? Po. Del pej mopin, del pej mopin, del pej mopin. Do, lapet, pa shara. Qështë, dhe më ka flutë rojnë. Ja, s'po më jasone, e lujta. Ajde, ajde, Leon, ajde, Leon, jepi, Leon. Na, na, a ke kry 5% mopin pakten. Ooooooo. Sa i ki, a i ki, a i e në 12-ën, a 13-ën? Ku e ne? Dobre. Ole, finish, i pari. Ma, bra. A, Leonu më nuk. Shpresej që ka pëlqy kja face to face nga Alking që e përgjedhur. Nëse jo pëlqen këtë face to face, abone, like, subscribe, a mos harani nga i koment me Leon. Kosh, për hitë nuk ka pëlqy. Tung, tung. Tung, tung.